Përshëndetje. Jemi përsëri me mësimet e letërsisë. Siç kemi nisur me autorin Gustav Flaubert, përsëri edhe këtë orë do vazhdojmë me pjesën e dytë të analizës së romanit Zonja Bovary. Si fillim do rikujtojmë disa tipare, disa cilësi të personazhit kryesor, që është Emma Bovary nga romani. Pra, kemi thënë, është Emma është romantike, është një grua ndërrimtare, pra ndërron gjitha ato çka lexon pra nga veprat e saj të preferuara, është një bashorte e zonja, por jeton në provincë, ndan interesa të ndryshme nga bashorti, është idealiste, ka pasionet e saj, por është e shkëputur nga realiteti. Rikujtojmë edhe një herë drejtimin letrar të romantizmit. Herojt romantik në përgjithësi janë të shkëputur nga realiteti. Ato nuk e jetojnë dot realitetin. Mjedisin e të cilin është zhvilluar ky roman. Romani e vendos subjektin e tij në provincë, aty ku konservatorizmi ushqehet me thashëtheme e kuliria e individit shihet si krim që duhet dënuar me vdekje. Flaubert e paraqet këtë atmosferë në mënyrë të përpikt, pa zbukuruar dhe pa ndërhyrë në te. Ky lloj përshkrimi i pafajshëm bën kritikën e tij më të fortë se çdo lloj satire. Personazhet zhgënjehen për shkak të mënyrës se si e shohin jetën. Pra, Emma vdes sepse përveç se me realitetin, asaj i duhet të ndeshet me botën maskullore, me të dashurit, me noteret e kështu me radhë. Përshkrimi i mjedisit bëhet me detaje të holësishme. Emma ka një dramë të jashtëzakonshme. Drama e saj është nuk kupton realitetin, e ndrimi i tepërt që në letërsi do të njihet me termin bovarizëm. Pra kemi një term të ri, të cilin e ndeshim besoj për herë të parë gjatë analizës së kësaj vepre, termin bovarizëm. Do shohim disa veçori të romanit Zonja Bovary. Në këtë roman ndeshim heronjë të zakonshëm, siç është Emma, Charlie, Rodolfi, Leoni e tjerë. Përshkrimi psikologjik, përqendrimi te përjetimet dhe ndjenjat e personazhit. Objektivizmi parashikon pasqyrimin e letërsisë dhe në art me panshmëri. E gjejmë në shkencat e natyrës. Pra, gjithçka është e pasqyruar ashtu siç është në të vërtetë. Atë ka për qëllim pra objektivizmi. Dhe impresionizmi parashikon shfrytëzimin në kulm të mjeteve shprehse artistike, një kompozicion të mbushur me dramaticitet dhe duke zgjedhur mjete stilistike të fuqishme që nuk pasqyrojnë veprim, por pasqyrojnë vetëm gjendjen e personazhit. Bovarizmi. Çka është bovarizmi? Pra, është prirja për të ndërruar dhe për të zhgënjur pafundësisht nga realiteti. Shembull të kësaj dukurie, pra kemi personazhin Emma Bovary, e cila vazhdimisht tërë jetën e saj e ndërron dhe është e prirur që në fund të zhgënjehet nga realiteti, biles të përfundoj fatalisht duke bërë edhe vetvrasje. Për mes fatit të Bovarys, pra zonjës Bovary, Flaubert ka dashur të tregoj greminën e pakapërcyeshme që ekziston të mes ëndrës dhe realitetit. Në një shoqëri të ndërtuar keq, ku mbizetëron meskiniteti dhe mediokriteti. Emma Bovary i bën sfit mjedisit, mikroborgjes dhe mbytes në përpjekjen e saj për të zbuluar hendekun mes ëndrës dhe realitetit që ju e njihni me emrin bovarizëm. Le të ndalemi në një fragment të shkurtër, të bukur, që na tregon qartë karakterin e Emës, por njëkohësisht të përballë me karakterin e Charlit.
është një pjesë e shkurtër, pra një fragment nga vepra, e ndërrimet e emes. Do lexojmë, e pastaj do analizojmë së bashku, do shohim çka na pasqyron. Megjithatë, ajo nga një herë mendonte se ato ditë të para të martesës ishin më të bukura të jetës së saj. Muaj i mjaltit, si thuhet, që ta shijonte nektarin e tyre, e mira ishte të kalonte nëpër ato vende me emra kumbues, ku ditët e para pas martesës kalohen me një plogështi të këndshme. Hipur në ndonjë karrocë poste, me perde me ndafshit e kaltër nga brenda, ngjitesh ngadalë nëpër rrugët e rrëpirta, duke dëgjuar gurgullimin e shurdhët të ujvares ku përëndon dielli, ngopesh me erën e këndshme të limonave në breg të gjive të detit. Pastaj, në mbrëmje, duke ndenjur mbi tarracën e vilave, vetëm për vetëm, dhe kapur dorë për dorë, veshtron yjet dhe bën plane për të ardhmen. Ajo mendonte se në këtë rruzull tokësor, disa vende duhet të krijoni lumturi, si ndonjë bimë veçantë që çel mbar në një vend dhe zbëhet dot askund tjetër. Përse të mos prehej edhe ajo mbështetur mbi barryla në balkonin e ndonjë vile zvicerane, atë mbylloi bashkë me trishtimin e saj në ndonjë shtëpi fusharake skoceze, si bashkëshorte e një burrit e veshur me frak kadifeje të zezë, me kinda të gjatë dhe me çizme për lëkure të butë, me kapele me majë dhe me manqeta. Në këtë paragraf, në shohim se kush është Ema Bavari. Ema është romantike, ndërron, kërkon të jetë larkë këti realiteti dhe të ketë diçka ndërrimtare. Ndoshta do të kishtë dëshirë t'ja hapë të zemrën dokujt për të gjitha këto ndërrime, po si mund t'a shprehte një siklet të pakapshem që ndërron të trajtë si retë, që vërtitej si vorbul ere. Nuk gjente do të fjalë, do më thënë rastin, i mungon të guximi. Me gjithate, asaj i dukej se po t'a don të sharli një gjetë të tilë, po t'a kishte parandjerë, po të ishte puqur qoftë edhe një herë të vetë me shikimi i ti me mendimet e saj, zemra do t'i zbrazej për një herë nga gjithë ajo ngarkesë. Ashtu si zhbien frutat e pjekurat e pemve, sa vedore në to. Mirë po, sa me shumë i lidhë të jeta bashkëshortore, as me tepër në brëndësi të shpirtit, ajo shkeputej prej ti. Nga fragmenti pra që lexuam, parë, duhet të dallojmë pra dy folje, të cilat pra janë foljet lidhte dhe shkeputej. Kështu kemi me anë të këtyre dy folje, autori formon një figurë stilistike, pra që është figurë letrare të antitezës. Një antitezë që autori na tregon qartësi se shkeputja me Sharlin është e fortë. Ema nuk e ndjen me veten pjesë të bashkërsisë. Duket qartë se Sharli nuk arrin t'i kuptojë mendimet e Emës. Është larg të kuptuarit. Bisedat që bën të Sharli ishin të rrafshta si trotuare, rrugësh. Dhe në to qarkullonin mendime do si do të njerëzve me veshje as të zakon, sa s'të ngjallin as një emocion, s'të bënin as të qeshje, as të ndërroje. Kur banon të në ranë, ajë si shte bërë as njëherë kurështarë të shkonë të shihtë në një shfaqje në teatër ma aktor nga Parisi. Shpjegimet e nevojshme. Edhe njëherë pra, sqarojmë, Ema është romantike. Detajet në zbulojnë një natyrë që ka disa anë realiste, por më shumë është romantike. Ema përfituron dëshërin, jetën dhe të shoqin si pas modeleve të librave romantik. Ema ka nevoj të ndërroj, pasi realiteti është shumë i zbrazët për te, i shoqin është shumë larkë saj. Ajo nuk gjenë të kaj atë qëfar deshi. Ndaj, këtë kërkes shpirtërore e përmbush duke ndërruar. Ema pret heroin romantik
ose princin e kaltër. Por ai është kaq I zakonshëm dhe I rrafshët. Emma vetëm ndërron dhe Charlie as e di as e ndjen këtë. Emma duket në sytë e të shoqit e lumtur, në fakt ajo nuk është e tillë. Midis tyre mungon komunikimi. Emma është zgënjur nga jeta dhe Charlie madje ka momente që e përçmon atë. Duket se ajo ndjen veten të huaj në këtë lidhje. Vini re ironinë e Flauberit ndaj Emës dhe Charlie. Normalisht nga këto pjesë kemi edhe ironi të cilën do shohim se si autori e shpreh. Pra në të gjitha rastet kur Emma ndërron dhe del jashtë realitetit, patjetër që ka një lloj ironie te autorit, kundrejt personazhit të tij. Megjithse duhet ta kemi të qartë se Gustav Flaubert në asnjë moment nuk mban qëndrim ndaj Emës. Përkundrazi ai e quan Emën viktim, pra viktim të një shoqërie, viktim të vetes, sepse ajo nuk kupton dot realitetin. Kjo është pra dhënësia e dytë sa I përket analizës së romanit Zonja Bovary. Miropafshim.